Tashmë do të shkojmë në një lidhje direkte me presidencën, aty ku është kreu i shtetit, zoti Lirmeta. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, zoti president. Mirëmëngjes pranvera ju dhe gjithë teleshikuesit tuaj. Ju uroj një ditë sa më të mbarë dhe me sa më shumë shëndet. Zoti president, për 2 javësh, për më shumë se sa 2 javësh, qytetarët shqiptar janë tashmë në izolim. Karantina e ka ndryshuar agjendën e kreut të shtetit? Kjo situatë ka ndryshuar agjendën e çdo qytetari në këtë vend dhe besoj se kjo është vetëm një rrugë duke patur një agjendë të re të përbashkët të gjithë, të arrim të kalojmë sa më lehtë dhe me kosto sa më të pakta këtë sfidë të jashtëzakonshme. Mirë, ditën e dieshme për më shumë se sa 3 orë keni mbledhur Këshillin e Sigurisë Kombëtare, ka qenë një takim virtual në fakt, zoti president. Edhe si kreu një strukture të tillë, si drejtuesi një strukture të tillë, ka ndërmend kreu i shtetit për të marrë masa vet apo do t'i lihet gjithçka në dorë menaxhimit, do t'i lihet i gjithë në dorë qeverisë? Nuk besoj se kjo situatë kërkon angazhimin e çdo qytetari në këtë vend në mënyrë që të menaxhohet në mënyrën më të mirë të mundshme. Qeveria padyshim që ka përgjegjësitë e saj kryesore, të gjithë institucionet dhe autoritetet publike kanë përgjegjësitë e tyre që duhet t'i ushtrojnë me shumë seriozitet dhe disiplinë këto kushte të reja, por mos harrojmë se çdo qytetar ka rolin e tij në radhë parë për të ruajtur dhe për të kujdesur për shëndetin e tij, të familjarëve të tij, të miqve, të fëmijëve, të gjithëve dhe në këtë drejtim unë besoj se kjo është e vetmja rrugë që na ndihmon që ne ta menaxhojmë sa më mirë këtë situatë dhe të dalim prej saj sa më shpejt të jetë e mundur. Në këndvështrimin tuaj, zoti president, si i konsideroni masat e marra nga qeveria deri tani? Mendoj se masat kanë qenë pozitive në tërsinë e tyre dhe ato jam i sigurt që do të përmirësohen gjithnjë më shumë, por është e domosdoshme që të gjithë qytetarët të jenë mjaft të vëmendshëm dhe të kujdesshëm për të qenë të disiplinuar, për të zbatuar të gjitha këshillat që japin autoritetet e shëndetit publik, për të evituar gjitha kontaktet apo lëvizjet e panevojshme edhe të tepërta dhe për ta shikuar me më shumë pozitivitet situatë në mënyrë që të mos humbasin qetësinë dhe durimin dhe mbigjitha besimin se kjo situatë së shpejti do të tekalohet. Mendoni se ka gjëra që duhet i kishte bërë më mirë deri tani? Për shembull, siç është pajisja me mjetet spitalore apo edhe me respirator, ditën e dieshme ka pasur një tjetër kërkesë që është bërë Kinës, ndërkohë kemi marrë ndihmë edhe nga Turqia. Ka pasur një nxitim në fakt për të izoluar qytetarët në shtëpi si një masë paraprake për mos përhapur koronavirusin, por që në rastin kur u zbuluan rastet e para në Kinë dhe filloi një përhapje, duhet ishin marrë masa të tilla për të qenë të pajisur me masat ose me mjetet bazë, le të themi? Po, unë besoj se përpjekjet jam bërë në këtë drejtim dhe tashmë me ndryshimet që jam bërë edhe në buxhetin e shtetit, gjithçka do të jetë e sigurt dhe e garantuar pse takon infrastrukturës duhur shëndetësore që duhet për të përballuar për shkallëzimin e kësaj situate. Aktualisht nuk ka probleme serioze apo emergjencë sepse takon respiratorve, pra në kuptimin e nevojave që janë për momentin apo për javët e ardhshme. Megjithatë, duhet të kemi në konsiderat se edhe vende shumë të zhvilluara për shkak se ndoshta nuk i kushtuan rëndësinë e duhur që në fillim izolimit të qytetarëve apo kufizimit të lëvizjeve të tyre, patën një situatë pa menaxhueshme dhe të pa kontrollueshme nga autoritetet e shëndetit publik. Kështu që shumë e rëndësishme në këto momente dhe këtu është dhe kërkohet roli çdo qytetari për shëndetin e tij, por edhe për shëndetin e
të gjithë familjes, komunitetit edhe të shoqërisë sonë për të respektuar këto masa strikte, pasi në këtë mënyrë do të jetë mundur që situata të menaxhohet, të mos kemi një mbingarkesë për personelin tonë shëndetësor i cili prej javësh është në një trysni edhe në një rrezik të jashtëzakonshëm. Mos harrojmë se edhe në Itali ku standardet edhe të mbrojtjes personelit janë shumë të larta, ndër udhëhecit e këtij operacioni rezultoi në të infektuar sepse duke qenë gjithmonë në kontakt me këtë virus rreziku është i jashtëzakonshëm dhe ne mirënjohen tonë për mjekët, për ato që po bëjnë, për infermierët, për gjithë, duhet ta shprehim duke ruajtur veten tonë dhe duke mos u bërë atyre të pamundur menaxhimin e kësaj situate nga pikpamja e shëndetit publik. Zoti Menda, nga komunikimet e vazhdueshme me përfaqësues të biznesit, i trëmben një krizë ekonomike që mund të ketë pasojë shumë të gjata për vendin tonë, vim edhe nga situata edhe post-tërmetit të 26 nëntorit. Mendoni se janë marrë në konsiderat të gjitha kërkesat të biznesit, të cilat mund të minimizojnë efektet që mund të kenë pasojë shumë të mëdha në territorin shqiptar? Padyshim që situata është problematike, por nuk besoj se ka vend për një panik, për arsye sepse ajo që ne duhet të jemi të përqendruar edhe një herë theksoj është menaxhimi i situatës së shëndetit publik nga niveli i këtij menaxhimi dhe për këtë kërkohet ndihma dhe mirëkuptimi i çdo qytetari, por edhe i çdo sipërmarrësi. Nga kjo do të varet edhe fatura, le të themi, ekonomike, financiare, sociale, që do të shoqëroj këtë përballje. Prandaj, sa më të kujdesshëm të jemi, sa më efikas të jemi në masat parandaluse dhe në respektimin e këtyre kufizimeve, aq edhe më e shkurtë do të jetë koha ku ne do të jemi detyruar të përjetojmë kufizime të tilla dhe vetë ekonomia një ngadalësim që është i natyrshëm për të rikthyer pastaj në një fazë tjetër të ngritjes edhe të rritjes ekonomike. Në këtë drejtim do që qeveria ka marrë masat e duhura si masa të para për këtë situatë, duke bërë një financim, duke realizuar financim shtes pa prekur ende shpenzimet, po siç kanë vepruar dhe qeveri të tjera duke patur një rritje të moderuar të borxhit apo të deficitit me qëllim të që të investohet për fuqizimin e infrastrukturës së shëndetit publik dhe ikosisht edhe për të përballuar disa nga pasojat kryesore ekonomike, sociale në ndim të biznesit të vogël dhe të shtresave më të prekura të popullsisë. Mirë, zoti Meta, për të qenë më konkrete, kam informacione nga përfaqësues të biznesit që kanë filluar të mendojnë reduktime në mënyrë drastike të stafeve të tyre sepse për shkak të mbylljes totale të biznesit e kanë të pamundur që t'i mbajnë edhe me pagesa, që do të sillte një kosto shumë të madhe, shumë njerëz të cilët do të ishin pa punë, edhe nuk do të kishin mundësi as të ushqeheshin në këtë situatë. Janë njerëz të cilët mund ta ndiqin nga ekrani edhe përtej emergjencës shëndetësore që është shumë e rëndësishme në këtë moment, mungesa e të ardhurave në shtëpinë e tyre është një kosto shumë e madhe. Po, pa tjetër, por unë besoj që po punohet edhe në këtë drejtim, pasi kuptohet që në varësi me përshkallëzimin dhe menaxhimin e situatës për sa i takon shëndetit publik, ku sigurisht janë disa skenar, do të ketë edhe disa plane para respektive në varësi me to për sa i takon përballimit të pasojave ekonomike, financiare, të ndihmës apo të lehtësimit për biznesin, për të gjithë qytetarët që mund të rezultojnë më të prekurit nga pikpamja sociale, dhe unë jam i bindur që qeveria do të realizojë një dialog konstruktiv me të gjithë, jo vetëm grupet e biznesit, por edhe grupet e interesit që preken më shumë, por nuk mendoj se ka vend për panik, pavarësisht se është një krizë dhe aftësia e shtetit e qeverisë e të gjithëve është që të menaxhohet në mënyrën më të drejtë dhe më të ndershme, që do të thotë
që kjo krizë të mos dëmtoj më shumë apo në një mënyrë dramatike shtresat më në nevojë të popullsisë, të cilave duhet të jemi sa më pranë në këto momente. Mirë, zoti Meta, pak ditë më parë Shqipëria mori një përgjigje pozitive për sa i përket çrëljes së negociatave për bindjen në sy shtimi kushteve nga 9 në 15. Është ky një lajm pozitiv apo negativ për Shqipërinë? Është një lajm pozitiv që Bashkimi Evropian adoptoi një qasje konstruktive, por ashtu si kurse kjo ka pozitivitetin e saj si qasje pasi jep dritën jeshile mundësisë së hapjes së negociatave, njëkohësisht duhet kemi parasysh që me adaptimin e kësaj qasje të rres rezultati sistemit të Francës, procesi mundet jo vetëm të mos eci përpara, por edhe të mos mbetet në vend, por të ketë edhe kthim mbrapa në rast të mos përmbushjes së detyrimeve edhe të angazhimeve që burojnë nga ky proces. Të drejtimi unë shpresoj që duke vlerësuar se integrimi evropian është një interes kombëtar i gjithë qytetarëve shqiptar, i gjithë forcave politike, i majorancës, i opozitës, të ketë një bashkëpunim sa më të shpejt për përmbushjen e gjitha këtyre detyrimeve në mënyrë që vendit mos humbas më kohë edhe të eci më shpejt në këtë proces. Tjetër agjend duke e sigur kishte kreu i shtetit për para 8 marsit ku u shënua edhe rast i parë me Covid në Shqipëri, thonë që pas situatës e koronavirusit gjithë bota dhe gjithësi dhe do të ndryshoj, por a do të ndryshoj agenda e kreu të shtetit presidentit Ilir Meta, do të qëndroni sërish të njëta akuza që keni bërë edhe për para 8 marsit, për të cila thëritët edhe qytetarët shqiptarë në manifestim? Agenda e parë dhe fundit e një presidenti është mbrojtja dhe respektimi i kushtetutës në të gjitha kushtet edhe në të gjitha rrethanat, edhe kjo është një agendë që nuk mund të ndryshojë asnjëherë deri në ditën e fundit të presidentit në zyrën e këtij institucioni. Kështu që kjo është e padiskutueshme, unë shpresoj që të gjithë të kuptojnë që vetëm respektimi i kushtetutës na ndihmon për të forcuar shtetin e së drejtës dhe për të ofruar siguri, por edhe mbrojtje qytetarëve tanë. Mos harrojmë që kushtetuta jonë është i kushtetut e mrekullueshme, ku respektohet siç duhet dhe ka të parashikuar edhe mbrojtjen e qytetarëve dhe të interesave të shtetit edhe në situata të tilla të jashtë zakonshme si kjo në cilën ne ndodhemi. Dhe është e rëndësishme të ruajmë liçmërinë e gjitha veprimeve të administrimit të kësaj krize dhe të kësaj situate të jashtëzakonshme dhe kjo do të na ndihmojë për të përfshirë të gjithë qytetarët në këtë aksion bashkëkombëtar për të kaluar këtë krizë. Zoti Meta, e di që keni kohë të kufizuar, për të lutem edhe një pyetje të fundit për sa i përket qeverisë në Kosovë ditën e djeshme pas një diskutimi shumë të gjatë në kuvent, qeveria Albin Kurtit ka rënë me më shumë vota se mori edhe për të zgjedhur aty. Si e shikoni një qëndrim të tillë edhe një moment të tillë, një kolaps të tillë le të themi në skenën politike të Kosovës në një moment që të gjithë qytetarët kërkojnë marrjen e masave dhe bashkim për të përballuar situatën e koronavirusit? Nuk do të dëshiroja të ndërhyja në çështjet e brendshme të Kosovës, pasi Kosova ka udhëheqësit e saj, ka institucionet e saj dhe ka kushtetutën e saj dhe për mua dhe për gjithë ne mbetet e rëndësishme të respektohet kushtetuta e Kosovës dhe vullneti i qytetarëve të saj. Pa dyshim që kjo është situatë mjaft shqetësuese vetëm për shqiptarët në Shqipëri, po për shqiptarët kudo, unë dje kam patur i bisedë telefonike me kryetarin e komunës Tuzit, zotin Nik Gjeloshaj, ku rezultonin dje mbi 20 shqiptarë të infektuar dhe sot morë prapë një lajm shqetësues që po thuaj se kaq që kanë rezultuar edhe gjatë ditës të sotme. Gjithashtu në Kosovë kemi vënë re se kjo situatë e cila dukej sikur ishte totalisht e pastër para 10 ditësh ka marrë ritme mjaft shqetësuese, kështu që përballimi i kësaj situate të kësaj pandemie duhet të jetë prioritet numër 1 mendoj për të gjithë udhëhesit e
Kosovës dhe sigurisht edhe duhet të mendojnë se si do t'japin një zgjidhje pro-Kosovë edhe jo thjesht një reagim antikurti apo ku diun. Mirë, zoti Meta, dhe për ta mbyllur një mesazh për të gjithë qytetarët shqiptarë, edhe pse nëse lexoni veshjen tuaj ditën e sotme këmisha në ngjyrë të gjelbër, ndoshta është si një ngjyrë shpresë në një moment të tillë ku le ta pranojmë që ka një situatë ankthi edhe pasigurie tek qytetarët dhe një frikë se çfarë do të ndodhte dhe se sa do të zgjas kjo situatë. Tani ankthi te qytetarët është normal, për arsye sepse edhe në jetën e zakonshme qytetarët kanë përditë vështirësi, kanë përditë pengesa. Në situatën aktuale këto janë shumë herë më të mëdha sepse janë prishur planet e përditshme të gjithsesi, të çdo qytetari, të çdo nxënësi, të çdo studenti, të çdo supermarsi. Megjithatë duhet të kuptojmë që kjo është një situatë globale, nuk është vetëm një situatë shqiptare. Për fat të mirë, deri tani tek ne, kjo situatë është mbajtur nën kontroll, ndërkohë që shohim që në vende shumë herë më të zhvilluara, si Italia apo si Spanja, kjo situatë ka dalë jashtë kontrollit. Kështu që ka patjetër që ka situata më të mira, po ka dhe situata shumë më të vështira dhe më tragjike. Prandaj le të ta shikojmë pak më ndryshe, ta shikojmë si një provë, si një test për durimin, për përgjegjshmërinë e secilit prej nesh. Le të kthehemi këto ditë më shumë familjeve tona, pasi ndoshta kemi nevojë më shumë të rrim ato dhe ndërkohë të mos harrojmë edhe një shprehje shumë të bukur që më pëlqen shumë, që shpesh rrim më pak me ata që duam më shumë. Ata që duam më shumë zakonisht janë njerëzit e familjes. Le ta shfrytëzojmë këtë kohë, gjithmonë duke respektuar dhe distancat sociale për të dendur më shumë me njerëzit tanë të afërm dhe padyshim që do t'i rikthehemi normalitetit në këtë mënyrë në kohën më të shpejtë të mundur. Faleminderit shumë për këtë lidhje direkte dhe për kohën që gjetët edhe në një situatë të tillë. Faleminderit edhe njëherë zoti president. Duroj një ditë sa më të mirë. Kënaqësia ime dhe ngjyra e gjelbër padyshim që është ngjyra e pranverës dhe ju më duket se emrin e keni të tillë, kështu që shpresoj që sa më shpejt ta gëzojmë pranverën edhe jam i sigurt që do të kemi mundësi ta shijojmë këtë stin. Mirë, shpresoj që konotacioni negativ që ka pasur pranvera në vend do të ndryshme të jetë ndryshe këtë herë për Shqipërinë. Edhe unë besoj që do të jetë më ndryshe patjetër. Faleminderit, uroj një ditë sa më të mbarë. Faleminderit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin 7.5 edhe për ditën e sotme. Bashkë do të ndahemi këtu, por do të jeni ndërkohë me Olën edhe me Krenarin në rubrikën Pa Recetë. Bashkë takohemi nesër në po të njëjtën orë, një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim dhe keni kujdes.